Sot nuk kisha kohë për shkak protestë, por një nga editorialet e mia kanë parashikuar që Fredi Meleri do të vinte këtu si eurodeputet dhe do të kërkonte diskutuar. Kemi diskutuar apo jo? Dhe bashk, ajo, nëse mund t'i bëjmë një omazh këtij zotërisë, ky në fakt është tamam protestuesi profesionist pa qen profesionist, do më thëmë pa qen i paguar. Më i kthjellë ti protestus që ka Tirana. Sepse ky është ka mesazh. Ka Shqipëria ndoshta. Edhe Shqipëria. Ka Shqipëria memorie fenomenale. Absolutisht. Ky është ka mesazh politik. Logjika, po memorie fenomenale. Ky ka mesazh politik, ky është apartiak, ky është pra i orientuar dhe i fokusuar qartë, që e di se për çfarë, cili është mesazhi kryesor i një proteste, qoftë individuale, qoftë në grup, se ky merr pjesë edhe protesta në grup. Ky është njeriu i atyre banderola me tekste, me tekste që janë tekste forta dhe që janë kryesisht antisocialiste. Se kam menduar, ka qenë iluzion pa parë fotografinë se kush ishte që ndoshta kjo mund të kishte, ky mund të kishte qenë aktivist socialist, po në fakt nuk është ashtu. Pra ky është Pra mund ta marrë çmimin. Jo, ka... jo, është totalisht antiqeveritar. Pas foto, pas foto. Kam shtypi antiqeveritar, jo, kam shtypi që është. Ka marrë pjesë më shumë antiqeveritare. Ky opozioni anti e komplikon bisedën, ndërkohë që unë mendoj që biseda është më e thjeshtë. Ky zotëri mendon dhe shpreh ato që ai ndjen se janë vërteta për qeverinë, për bashkinë, se ka edhe me bashkinë është marrë, për opozitën, dhe për Fredi Meleri. Është një qenie aktive politike, është një memorie gjallë e atyre ngjarjeve që kanë ndodhur këto 30 vjet të pluralizmit shqiptar dhe i bën na bën nder ne, ndonse dhe na bën turprojmë se është vetëm ai, nuk janë shumë si ai. Këtë se dimë, se dhe, zotria në fjallë, zotin Ela në fakt rozon tezën e Skënderit që nuk ka sens nuk ka sens protestë Shqipërë. Praktikisht, më shumë sens se sa kjo, po të them, edhe Spaku që e qoj, edhe drejtësia që gjoja e dënoj, nuk është dënuar dhe nuk është prashë, nuk ka për drejtësi, për gjëra shumë të rënda se ka që, dhe vdelë kjo zotria dhe i bën një gjyqë publik me kostë dhe me vezë, dhe ja thot vërteta të sy. Pra le të themi, ti e dëgjoje, unë e dëgjoja, unë nuk isha person, nuk kam shumë aktivitete sociale. Është bërë asnjë gabim, ja tha gjitha që duhet thoshte. Unë kam qenë peshkopi në prill të 94, domethënë dhe i mbaj mend gjërat, po zotria më kujtoi me një sens tjetër shumë bukur, pra futi 200 mijë shqiptarë të përzon vetëm se kanë kaluar për hall. Pra ishte kjo është ndërgjegjja e kombit, ë? Unë thash antiqeveritar vetëm sepse mentori po thoshte në moment që mirë se po, mund të ishte socialist. Duke si prosocialist. Po realisht nuk ka asnjë lidhje me socialistët, është krejt kundër tyre në sensin që kur është për të numëruar diçka rreth një ministri, një tenderi, një diçka që atij nuk i pëlqen, sepse unë e shoh është protagonist në rrjetet sociale. Dhe është del kudo, del në YouTube, del TikTok, del Facebook, del gjithandaj. Realisht është shumë i kthjellët dhe bën përshtypje është kthyer ngjallët gazetarëve që marrin Vox Pop-e. Është shumë i kthjellët dhe çdo fenomen që e analizon me atë vetën, domethënë nga pikpamja e njeriu të rrugës dhe shqiptarit normal, po themi, shqiptarit standard, ka një kthjellësi të admirueshme, një kujtesë duket që është i lexuar dhe dalja aty kam përshtypjen dhe me atë enumeracionin që bëri, që ka bërë 1, 2, 3, 4, i kishte ju e pat, i kishte shumë trenditura edhe akuzat. Do të thot, ishte i kthjellët, pse e ngriti dorën dhe e goditi Fredi Beleri. Dhe e goditi me kostë dhe me vezë. Me kostë dhe me vezë, po. Pra, ajo që e goditi fort ishin fjalët e ti të rënda. A tjede. Ajo ishte... Fjalët i kishte gur, po me dorë kishte kostë. Kjo e bon edhe më përendimore protestën. Po, e drejt. Një drejt që mund të them për atë që rikthimin e Belerit si europarlamentar. Për hirë të vërtetës, pesha europarlamentare të marrëdhënët e Shqipërisë me institucionet europiane është zvogluar. Pra në kushtet kur Shqipëria çel negociatat në dhjetor ka takimin e dytë. Pra është futur proces teknik. Pra nuk e ka humbur. Një nga 600 ca. Dikur ne kishim gazetë me një europarlamentar grek i cili fliste për lirimin e nanos, e kishim titullin kryesor, e kupton sepse kishte tjetër peshë. Kurse sot Beleri nuk përfaqëson atë, po themi, ndikim që mund të jetë një imazhi në Shqipërisë, dhe në një farë kuptimi, duket që Rama i ka rregulluar marrëdhëniet me Greqinë. Se kjo është pika që mund të flasim dorë. Greqia ka hequr veton, ka hequr drejtën e vetës dhe Beleri. A shuhet e ka përcyer temi situata Beleri me Greqinë? Unë sigurisht po, në momentin që Greqia ka hequr veton, është kjo gjë është e sigurt, por Greqia vazhdon të vigjeloj që në momentin e arshëm që mund të jetë pikërisht konferenca e dytë ndërqeveritarit do të kushtohet politikës së jashtme,
ne mund të kemi kushtëzime të reja dhe një duke të zhurtari lartë greke ka bërë të qartë. Jo, konferencë dytë. Pra, ai ka ngritur çështën e minoriteteve, pra që Greqia do t'i vëzhgojë çështën e minoriteteve, por në fakt Shqipëria kur vjen punat e minoritetit grek, unë mendoj që është deri diku shumë përpara, nuk po them kampione, por shumë përpara. Po, pa, ata kanë shndruar në temë të madhe çështjen e bashkimit evropian, ë? E pronave të shqiptarëve. Nuk është puna ti është përpara Sokol, puna është ta pranoj ai që ti je përpara. Se ky është problem leximi, e kupton? Dakor, po kur vjen temë ke politika e jashtme, te politikës te çështjes sigurisë të mbrojtjes, që është kapitulli i dytë që pritet të hapet sipas prezidentës hungarese drejt muajit dhjetor, besoj që ai është kapitulli më i lehtë për Shqipërinë. Kapitulli i parë mbetet i rëndësishëm dhe për këtë ka qenë vërejtja e. Jo, Shqipëria është 100% e linjëzuar me Bashkimin Evropian. Jo, kjo vërejtja e tij politikane grek lidhet pikërisht me pronat e minoritetit. Sa i përket Belerit është hera e parë që ne pamë në një kontekst tjetër. Pra, jo në kontekstin e atij mikrofeudalit të zonës Bregut, sepse i tillë ka qenë shikuar. Por në, si thua, në tuf, me një grup zyrtarësh evropian që as foli, as deklaroi diçka, dhe që bëri lajm jo për atë që tha për herë të parë, sepse ishte, jo dini, ka qenë i preferuar i studiove, i podiumeve, i fushatave, i gjithçkaje, por për faktin se u godit me vezë dhe me kosë. Pra, është një paradigmë e cila është një metaforë edhe ai personi që e goditi dhe akuzoi, është një metaforë e cila tregon që realisht Beleri jashtë kontekstit himarës do të vlente dhe po vlen shumë pak. Ka folur për mediat greke, në fakt ka folur edhe për vetë vendosje, problemi është që mund të flasim